Drejtuesja prokurorisë të tiranës Elizabeta Imeraj në një konferencë për mediat ka të reguar sotë rolin që kanë pasur të punojnësit e drejtorisë të tatimeve të cilët janë arestuar nga policia në lidhje me publikimin e listës e pagave. Imeraj Meraj se specialistja e ti se punësuar pra nakshit ka marrë listën e pagave dhe ja ka kaluar kolegu të saj, i cili më pas e ka shitur atë të, të kompanitë private.